kruan me robaze. Mitingu i fundit i Sali Berishës për t'i bërë gjykatës o Tiranës presion për mes protestave të dushme për vullën, tani nuk është më një kontribut për mos përçarjen e opozitës, por një përpjekje për të rëmbyer çdo mundesh prej saj. Pas më shumë se një viti e gjysmë betejë brenda opozitës, përçarja e Partisë Demokratike ka hyrë në normalitet. Tani brenda PD-s ka më shumë se dy palë, por ka vetëm një shkaktar të përçarjes, dhe ai është Sali Berisha. Pra, Partia Demokratike është ndarë në pro dhe kundër Berishës. Natyrisht, në këto dy kampe ka disa palë. Njëra palë, më të vendosurit, janë deputetët dhe politikanët që nuk pranojnë Sali Berishën si persona non grata, që turpëron historinë e PD-s dhe që identifikohen si grupi i Lulzimbashës. Ka një grup tjetër që nuk pranon Berishën dhe ka rezerva për Lulzimbashën. Ka një grup që mbështet Sali Berishën se nuk pranon dot SBA-n dhe EBN. Ka një grup tjetër trushpëlar që po ashtu mendon se jeta mbi tokë. Ka nisur me lindjen e Sali Berishës dhe mbaron me ikjen e tij. Por në gjithë këto fraksione dhe nën grupe, boshti i përçarjes së PD-s mbetet Sali Berisha, pra palët janë pro ose kundër tij. Pas më shumë se një viti e gjysmë, ky proces është normalizuar dhe secili kamp bën llogari si të mbijetojë si të përçar. Akoma më shumë, tani secili po shikon mundësinë të riformatojë karrierën e tij jashtë Berishës ose duke llogaritur sikur bëjnë që janë me të, me shpresë se nuk e ka të gjatë. Pra në thelb të gjithë po mendojnë si të mbeten në politik pa Berishën, disa duke ju kundërvend e disa duke bërë sikur janë me të, për të vënë shishe në radhën e qumshtit, me shpresë se nuk e ka të gjatë. Në këtë pikë nuk ka më asnjë rëndësi formale betejë për vulën. Kujdo që t'ia japi vulën gjykata, përçarja do të vazhdojë. Natyrisht një grup do bëhet më i madh, tjetri më i vogël, por kjo do të jetë thjesht statistik numrash. Në bazën e Partisë Demokratike dhe opozitës në tërësi, palët janë ndarë pro dhe kundër tij. Madje edhe partitë e tjera opozitare kanë marrë pozicione pro ose kundër tij. Ka disa parti të vogla kundër Berishës dhe të tjera pro tij. Kështu që i vetmi gjyq që mund të sjellë bashkimin e PD-s është gjyqi ndaj Berishës, jo gjyqi ndaj vulës. Që opozita të bashkohet dhe të jap mesazh shpresë, duhet i bëj gjyqin shkaktarit të përçarjes dhe jo të bëj revolucion imagjinar për rrëmbimin e vulës. Vula aty nuk i bën punë më askujt, derisa thellon ndarjen. E vetmja gjë që bën punë është gjyqi ndaj përçarësit, dhe atë duhet ta bëjnë vetë, jo gjykatat. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.